Po. Është mirë për zotin, po ti? Unë, si ke qenë Vashko, mirë ke qenë? Mirë për zotin, si e ti? Mirë, ba, mirë, shu që i zotit e në. Lirove, po. Lirova. A je lirë krejt apo kështu marrë shtëpi e kështu në? Jo, jam i lirë komplet. Okej. Si ke punë? Mirë, ba, mirë. Me shëndet? Shëndeti ja. Jam do pësuar qik, po ha, s'ka gjë. Po sa bane o kusha? 2 vjetë. I bane 2 vjetë, ha? Ikën, kaluan 2 vjetë, edhe unë se kuptoha si ikën, si kaluan. 22 muaj. E si ja kaluan burg? Mirë. Si ja kalove në burg, tani qa pjetin dhe si ja kalove në burg. Jo, se ka mirë mja kalu burgun, e kalon mirë me quna me norma, me qunat mirë dhe me... Normale. Unë personalisht kam kaluar mirë. Se kam qenë me quna të mirë. Ku po ne Kam qenë me quna të mirë. O Tasha, hajde të prezentoj me shoku tim, hajde. Hajde, ri qik me Tashën se do lëviz pakun. Ri bëni në i lojtë të dy. Hajde, se dhe kemi shokun tonë të. Një brëma. Një mama, thosha të më prune i faj stremër, të rritë zoti, se se si thonë shumë, po, ka zëmër... Të uroj gjithë të mirat. Të uroj një mbrëmje të bukur. A jeni ujë dhe ti ke qenë burga? Po. Hajde, burgagji, hajde. Po sa bani ti? 5 muaj. Për që që je liru shtash e mirë, si shëp ma të dy, inshallah. Faleminderit. Kam shteri. Po kushe, po ashe shëp më burg, shumë, jem super. Po në Shqipëri, je gati për çdo gjë në Shqipëri. Po kushe, po a je rrëshpije tani apo e lirë? Jo, të lirë, jemi të lirë. Po nëse s'po hin detaje se janë probleme familjare. Okej, je djali zgjuar. Po, për të zotë, vetëm ku me ditë si e kalosh e burgun ai. Me ke ishte ndu, ma vetëm apo me njerëz? Me shoqja. Me sa veta ishit, sa përma? Ishim 64. Jo në dhomë po plas, janë sektor. 4. 4 femna në dhomë. Po. Bëjmë do një loj tani, fillojmë me të mira. Po. Me gëzime. Në loja të ti. Shpërndani live-in. Natashën e kini live. Natasha o pet këtu o dashuri zemrat e Natashës. Hajde një shpejt. Ta hanë qa zemrë që më dërdove. Ma shumë këtë fermat në burg. Urdhë? Për shamë përgjësi, për shka bishin fermat në burg? Për momente të palogjikshme. Do me thënë, veprime në shkeljen e ligjit. Në momente të vështira të jetës të tyre. Nuk qënë posh për bamirësi në burg, mor, po për shamë për çka, për drogë, për grabitje, për vrasjen e burra. Për të gjitha. A kishte ferma që kanë vera burrin? Kishte, ashtu si qka dhe burra që kanë vrarë gratë. Ata i gritë konseri, po rritë zoti fermat që kanë vera burrin. I rritë zoti, shala ndeli sa më shpejt, o zot. Amin. Na ka laj me vrara burri femnën, zot në arru, ama femna burrin ka lezet. Pash familjen mje, emrat e fermave që janë burg Shqipëri se kanë vrara burrin, mos ja u qosha ka 1.000 euro më mbrap zoti, për respekt. Dërgova ti të tëra dhe atje, dërgova se i ndajnë vetë ato me njëra tjetrën. Që desha me të pytë? Po, është e vërtet, por zonën do na heke kuriozitet në i malësorve, malokve, si s'kena po burg kur në një. Malësor, malok s'ka malok, ka malësor. Okej, është e vërtet se bananet e qojnë grime, apo një sopë? Banane s'kemi ngrëm kur neve në para burgimve në burg. Jo, Nuk lejojnë fare, dhe më thonë, okej. Fare nuk lejojnë bananet. Kurse në Italinë në burgun e femrave i qojnë dame, dhe më thonë i qojnë copa, 2 centimshe. Jo, Shqipëria i trajton shumë mirë të burgosurit. Po, femrat po, Femrat dhe meshkujt.
për të besh këtë kam kënë, mos më dhujë mu. E po, tani banane në burg nuk ka. Ani s'do të qojmë në banane, ani fot veti stanam si shqiptar, si burg shqiptari. Ta burgu dhe se, po pëse sa burg që ka fermash në Shqipëri, nuk do të ketë shumë, 1-2. Një është, 1-2 unë. Një pra, nuk e di, ama po them, nuk besoj se do të ketë shumë. Edhe pasaj tani që të mbaroj muhabetin e bananes. Pse do qojmë banane, u qonin burat po të qe. Po nuk ka ligj. Nuk do qonin banane, do qonin burin e saj, edhe kështu që... E pse nuk e jo të ma, ta kemë special në burga? Te burgu po, te para burgimi jo. Që pas keni pa hekën para burgim, o zot. As një gjës kemi hequr, kemi bërë pushimet e jetës. Shteti të shqen, të kryon të gjithë kushtet. E policët në burga, policët të Edhe me bodyguard edhe kur flëm gjume, kur jemi të zgjuar. A ishin femrat, a ishin polica apo policë? Polica apo policë? Femra ishin, femra dhe femra heroina. Femra që bravo u qo. Okej, tani po bëjmë edhe pak shaka, po du me full diçka serios. A kishte femra në burg me fëmijë? Edhe me fëmijë dhe me bebe, fëmijë të vegjël. Edhe kushtet i kishin, që u vinte fëmija, edhe që ndronin 2-3 orë me fëmin. Jo, nuk më kuptove. Mos gabosh, sa në qose një femër, nuk e di tash në Shqipëri, ama një femër deri në 3 vjeç e mon fëmin në burg. E këtë po të temën, qose ka fëmin poshtë 3 vjeçet? Jo, nuk ishte rastet të tilla. Nuk ka pas një rast. Është një diçka për shkakun në Itali është ko, e në qose femna ka fëmin poshtë 3 vjeçet, ose lind aty, ose ka hyrë shtatzon, dhe në 3 vjeç e mon fëmin aty, deri të mon 3 vjeç. Jo, këtu nuk ka patur rastet të tilla, jo. Nuk ishte, me sa isha unë s'kishte rastet të tilla. Jo, më sa shtu ka Shpërndani lajmin dashurit e Natashës. Shpërndani lajmin Natashës. Leva është shumë e hillur. Është shumë e hillur. Mas 3 vjeçës mrapa ta marrin fëmijën e zirrin e çojnë asistencat e baba po varet mrapa se si vendoset. Le mos pjet ato. Nuk i urojmë tek asnjë nën dhe tek asnjë. Aja shumë e rëndë, besa mua shumë e rëndë. Aja shumë. Ju ngajni vlla. Me ditë se më çojnë në burgun e femrave, po shkova vetë në burg Shqipëri atë. A do vesh të bësh gardian, të punosh? Jo më shok më shku me bon burg me femrat, në do me to. Të jetosh ti me të burgosurat? Po atë si më të bëhem aty, thëm, ma jep zduj, thëm, zduj. Nuk ke shans, nuk ke shans aty se të shtrojnë në dy femrat shqiptare. O shoku se aja pa 1.000 euro. S'kën ku me Po mopi. jep sa të duash, nuk ka shans atje. Të varin tek hekurat femrat shqiptare atje. Apo thonë që më kapin me zoja? Ato që kanë vajtur atje, kanë vajtur dhe për nder, mos haro. Se Ja, nuk isha, është janë për nder. na bën çaka, familjes janë. Ja, okej, ka nga ato që zoti ruri, po na po bëjmë pak ironi tash më sa. Hajde shpërndani lajt të kuptojnë, nda jap dhe përgjigje ton. Ama me para me dau rri veshën se ke nga ato e thamun, kush do një puthje 500 euro. S'ka nevojë, atje ka nevojë të puthë Ka nevojë, familjarët e s'ka tyre, tjetër. fëmijët e tyre. Nuk kanë tjetër, kanë veç mu, s'kan ka me shku. Ore, nuk të vete mendja atje për gjëra të tilla, atje vete mendja për Jo, lirin. po kam keni, kam bani 12 burg, veç një aty e kena pas mendin, veç një aty. Do ndërosh temën tani me o malsor, me zakone, me kanun. Ndëro temën tani laj të lozim. Ja, malsoret janë me zakone, malsoret janë me zakone. Po malsor jeti, qa jeti? Malsoret femnat, burra s'kan zakone të na. Vërtetë? Okej. Shpërndani lajmin. A këna ta dita, zakone të kanë kam. Hajde t'ja marrim lojnë këti djalit neve. Hajde t'i marrim lojnë këti djalit. Ku jeton? 700 vjet taptar, bash kryte ku di unë kësoj, vani taptar. Ku jeton? Ja shtetit. E mi të vartë mbarë, se kur beti është i Jam, rëmë. për të shakave, më origin jam nga Peqini, jam lind në Ulqin, kam jetu 20 vite në Turqi, tani jam në Greqi. Të vartë mbarë. Të vartë mbarë, ore djanë. Vartë mbarë. Tap, Tap, shpërndaj në lajvin. Ku
Dashurit e Natashës, ku janë? Ku je, more, ku je, s'po muj me të pas, nuk po Këndoni mshe. një këngë greke. Bëni tap Jam Shpërndani lajmin. rapper. Këndoni një këngë greke. Jam rapper, s'jam Belaxhi. Jo, s'jam rapper, jam Belaxhi. Ju ma dini historinë. Dhe, jam e mama ku. Shpërndani lajmin dashurit e Natashës, hajde shpejt. Bravo, vajtëm 700, qojeni. Vazhdoni se Natashën e keni kohë. Prek një se qohet, dhe njës, ma shumë, se shkum 700 ëna, për zotën. Prek një. Bëni tap, të ekrani shpejta, të gjithë. Ku janë zemrat e Natashës, nuk po shikoj të kuqe, nuk dua emrat, ju dua vetëm zemrat e kuqe. Shpejt të gjithë arreshtoni zemrat e kuqe. Zemrat e zeza për mu, zemrat zeza. Prek një ma shumë, zemrat zeza për mu. Ore shqiptari gojën ka pra zemrën e ka të kuqe. Ja, urdhro, të gjithë me zemrët të kuqe. Unë di se kanë pu se kuqe zemrën e zeza. Jo, janë zemrat ato, zemrat e kuqe. Dashurit e Natashës si kini kaluar sot. Me që po merreni tash Natasha, po punoni në i sen? Tani në dimër jo, tani bëjmë pushim 3-4 muaj, pasaj fillon përsëri Po dini tash 2 vjetën për çajin të pushu ma, keni pushu pako, deli punoni. Nuk të kuptoj se flet shpejt. Hajde tash 2 vjetën për, ka keni pushu bë, punoni tash, çka e të bani, punojmë, pushojmë ndime. Tani kush nuk ka, të vi këtu të ham bashk, trahana, qa të kemi. Oj, pija, i një kanë në burg. Tash 2 vjetë, a keni pushu bë, po punoni tash. Çka të kush në të pushu? Tani vazhdoj për inerci, dhe një 2-3 muaj akoma. Okej. Kemi energjit edhe ushqimin e vitamina që kemi ngrënë në burg. Okej, ne të bëjmë update. Okej, mbajmë dietan. U haksha zemra që më dërgoni, faleminderit për ato lulet, ata trëndafilat e bukur. Ja mendon për të ardhmen në kushe, të menu për të ardhmen për shembull, Çfarë të mendoj për të ardhmen mendojmë lirinë dhe shëndetin. Okej, po them me kriju një diçka, një send për të ardhmen. Kemi biznesin që punojmë në Behar, në dimër, është çik vështirë në Sarand. Okej. Përndani live-in dashurit e mia. Barcelona, Shpërndani live-in, bëni tap, e dini juve. Tap. Çfarë biznesit keni në Sarand? Kam disa hyrje me qira, që jap. Shumë mirë, i gëzosh ose. Faleminderit. A i ke shejt tani për me dalë për bugut jo? Jo, nuk shes as i gjë unë. Mendon për të ardhmen. Jo, të jenë fëmit, mos të kenë fëmit të jenë të lirë, të kenë lirin dhe shëndetin. Sa fëmijë ke vetëm këta, po jo, Armando? Jo, kam. Kam një 5-6 fëmijë. Papa, hajde. Të uroj shëndet, gëzojmë që u njojtëm, të bashkë të marrë të jetë